Gjeta. Faleminderit me dëgjoj tilla këngë dhe tilla vokale. Faleminderit shumë, ishte shumë gnaci. Faleminderit juve. Pra jemi me Ebru Yılda, këngëtare e cila ka gjithashtu edhe një album të sapo publikuar, le të themi gjatë këtij viti tashmë po e lëm pas, ku të gjithë ju që e dëgjuat tani edhe doni ta dëgjoni, keni mundësinë edhe mundjeni me gjetë. Por sot do të kemi mundësi që brenda minutave të programit tonë ta dëgjojmë ndonjë performancë tjetër live me artistën që kemi në studio, por flasim pak si ka qenë 2021-ta për ty. A 2021-ta ka qenë mirë, në fakt në krahasim me vitin 2020. Në 2020 kemi fillu vitin me një pandemi, me një situatë që nuk e kemi pas ndonjë eksperiencë, që duhemi mos sill, që duhemi më vepru. Nuk e kemi ditë, po në vitin 2021 ndoshta jemi mësu me jetu me pandemi. Jemi mësu dhe tash jemi në një gjendje se kur kryet pandemia nuk dim qysh me dalë pe dal pe i thaj. Qysh e bitojnë pandemis, shikon pa virus, na jemi mësu me ty, kështu që s'pona që ditë më... Da që rejnë, da që po, finjuhem krejt variante. Mundish me najt, ma mirë me shku se ke najt bol, një parforme, kështu që mirë e thaj. Mirë e thaj, përshëndit e dhe nga onë. Atëherë... Kjo është ajka e programit mëndjesit gjithë vetë. Kështë ta, një vetë një sotë që buë këtu farforme. Ebru, a i pikës pari, la përshypi emrin farforme. Ebru, që do thotë nga rjell? Êshtë... Që të njësim kështu bashkëbisedim, jo direkt me... Me detaje. Kemi një bashkëbisedim kështu të... Emri Ebru është emër turqisht e ka kuptimin art. Art? Po. Tamam, tu pas ka përshfat. Pak, po. Që ju po bëni Ebru dhe keni emrin Ebru? Po. Një vërforme. E vërtet, po është një art të ndrysh, është si një loj vizatimit. Një loj vizatimit. Po. Ebru, cila është muzika jote? Cili është artë ju? Cili është zhanri ku ti e tregon vetën më smiri? Une, në fakt, muzikën e kom njësë me muzikën klasike, kom përfundu shkollën dhe gjatë saj periudë, gjithë me muzikë klasike kom vazhdu, po pasi që kom përfundu shkollën e muzikës, pak janë njësa edhe me këndu, edhe zhanrin e kom pak ma shumë këngë qytetare që janë në gjuhën Shqipe, gjithashtu edhe në gjuhën Turke, ma shumë këndoj në gjuhën Turke. Shumë mirë. Ebru, kam përshypjen në gjithë ata që janë gitarist, ju keni, dhe thëtë, në shkollë muzikës keni luajtur kitara, po jo? Edhe këndojnë, dikur edhe të këdhe këndojnë. Ashtë të vërtet? E vërtet, po, sepse në muzikë, ma shumë përmenoj në shkollë, ma shumë soj muzikën klasike, po kushdo që ka talent, ndoshto se kushdo që ka qef me kënu, e vazhdojnë edhe në atë pjesë. Ke jetuar në Turqi, Ebru? Për sa vita? Ti e shkolluar apo e shkolluar? Po, për 5 vite kam jetu në Turqi, në Istanbul. E kam përfundu studimet atje.
për muzikë sigurisht. Jo, për për shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Oh. Neve kam bërë si politolog. Le të them si vetëm studime apo je duke ushtruar këtu? Jo, për momentin punoj në një institucion financiar, domethënë muzikën e kam vetëm si hobi. Mm. Atë është thash do të thotë gitarja në farformë gjithë ata, ne patëm më herët edhe Arbrin. Gitaristët pothuajse gjithë këndojnë në farformë. Është një lloj detyrimi, themi kështu që gitarja vetvetiu të shtyn të këndosh sepse ne kemi instrumente të tjera, por që në fakt është më e zakonshme gitara dhe këndimi vetë këndimi. E vërtet është sepse me gitarë shkojnë bashkë do të thotë shkojnë më shumë gitarë se gitarës detyrimisht e nxjerr edhe zërin. E vërtet është unë për veti normale bëj edhe muzikën klasike kur kam kur duam të pushu pak, po me këndim e një vetën pak më e qetësoj vetën me këndim. Kam qef çfarë do të këngosh. Me çfarë tipet këngëve për shembull ato që dëgjuam është pak po pak më qet, këngë qytetare pak më e qet që janë, jo kështu pak më gjallë. Përmendit që këndoni edhe në gjuhën turke. Audienca jote është e mësuar me repertorin tënd, do të thotë kërkon të dyja apo përcaktohesh në fillim që do të jesh në gjuhën shqip apo në gjuhën turke? Në fillim kam nisur me këndu në gjuhën turke, por mandej kur janë isa edhe në gjuhën shqip edhe kam kaplët këngë edhe turqisht edhe shqip që kanë melodinë njëjtë. A bën një kombinime? Po, zakonisht ato këngë që janë edhe në gjuhën turke edhe në gjuhën shqipe kombinoj e bëj bashk, kënoj edhe turqisht edhe shqip. A kemi ndu edhe për tani me nasi ndo një kombinim të tjilë, sepse kemi sigurisht edhe shumë shikues që pëlqejnë shumë muzikën turke. Po, mundem edhe. Po, pa tjetër. Ja që shkitarja është instrument që e më mban me vete ku do dhe pas ta interpretimi është edhe më i tjerë, se sa për shumë një piano, ose pianino, madhe që e ke vështirë. Cila është kënga që ka kombinimin me të bukur për shumë? Kënga është një këngë që është Shkodra ka plot dashuri, është një këngë është e bukur, gjithashtu është edhe në turqisht, në fakt është në pjesën e Azerbajxhanit. Gjithë e kombinoj atë këngë edhe turqisht edhe shqip edhe çashtu këndoj. Nga bëre kurioze ta dëgjoj. Shkodra ka shumë dashuri dhe bukuri. Shkodra ka shumë dashuri. Po e vërtet. Gjevdel. Po, shumë, do të valoni. Po, do të valoni. Qëtësi. Mos vazhdo të dhe. Ajde. Ani valon, ani. Shkodra ka plot dashuri, gaze prenga në fshehti, por unë të kam dashtu. Shi unë bili që më piklon, vete di qëfare më mundon, dje me vajza kur feston. E të them kujto, vina jo që shkon, kushtë dhe heshtë të pra të do, afer me je, në shkoder të vishë ja shpirti. Kalbim senindir.
valla hajde kız, bu güzelliği senede kalmaz. Yalgızam yalgız, yalgızam yalgız, gel beni önüne te oda salan vefasız. Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz. Vallahi kız, bu güzelliği senede kalmaz. Ebru, e këndove këngën në Shkodër. Që ne e dim, do thotë që ne e njohim, por shumë vonë kam dëgjuar që edhe ekziston edhe në turqisht. Teksti është i përafërt apo komplet diçka tjetër? Jo, teksti është komplet ndryshe. Mirë, na trego, me ne e dim çka do thotë në shqip, për çka bëhet fjalë në turqisht? Në fakt është në gjuhën më shumë të Azerbajxhanit. Asun në fakt nuk e kuptoj tamam çka do të thotë, po pak a shumë i kallëzon për A më shumë për dram, diçka vujtje, për dashuri. Apo për dashuri. Për dashuri. Unë kam dash, tim ke dash, tim le, unë s'lash, që shumë. Normal, që është mirë për dashuri. Ku interpreton? Kryesisht. Ku interpretoj, kështu zakonisht interpretoj për veti, mas pare. Mas pare për veti. Mas pare për veti, është knaci për mu, për me interpretu veç vetë, mos mu kon kërkosh, me ushtru. Mande interpretoj në për evente pak ma privat që janë. Kështu. Shkon vetë? Apo ke edhe bashkëpunëtor? Po, jo, zakonisht vetë. Unë edhe kitarja. Jo, ti dhe kitarja keni shoqe fantastike, të drejtën, pa cilën ti nuk mundesh. E vërtet. Ke mendu me bo një unplugged, një përmbledhje, cover, qëfar do që ti thuash për vetë edhe për ata që pëlqejnë artin tënd. E kua, në fakt, e kua që tjena për jo? CD-n, shumë vonë në kohën e pandemis, se kom lansu një CD të gjitha cover që, të gjitha jo, po është 8 covers janë që interpretoj vetë. Ka qenë një bashkëpunim me ministri, po menoj, ka qenë në mbështetur prej Ministrisë të Kulturës. Në qatë CD janë këngë që interpretoj mas shumë ti, që i duan shumë ti. Po janë këngë të përpunuara, apo jo, nga ti, të kënduara nga dikush tjetër. Po diçka që Do t'a kryosh vetë? Vetë tash kam një këngë, kur ka qenë pandemija, ka qenë një grup në rjetët sociale, Rinë Shpi me Neve. Në atë grup e kanë bo një garë Këndoni me Neve. E fitu më duke t'a për jo? Po, e kam fitu atë garën dhe kemi bërë tash një këngë kejtë re. Halja se kemi lansu, po shumë shpejt kam e darë. Kam e dëgju dhe pak. Nuk... A zguzan, e? Nuk, endë nuk muj. A vesh pak? Nuk mëjtë. As titulli? Ne, me As heq? Titulli është kënga e kamri, ty ti falja. Ty ti falja. Ty ti falja. Më zemrë. Më dëgjuti. Rëzik. Keme qef me dëgjuar edhe diqka tjetër. Në qef se... Nëse, edhe diqka tjetër, nëse pa tjetër, një këngë shqip atare. Se po në relaxon. Po vazhdojmë një këngë pak ma gjallë. Se bu po më pëlqejnë edhe ato notat cipër që i ke shumë bukra dhe flarta, sigurisht. Faleminderit, po vazhdoj me këngën atëherë ndoshta. Ndoshta. Ndoshta, dikur në mjesht të neshëm të e me, kur që të të pini në e venit të shim, si haro i putje që mi fale, dhe jetën që ma more ti. Ndoshta, dikur në mjesht të neshëm, Që të të pinin e venit të shim Si haro i putjet që mi kale Dhe jetën që ma more e ti Kthe u pra Si e njëll që lija ke une Vrapo dhe dashura ime Vrapo dhe janë gjirim ti Në kthe u pra Si e njëll që lija ke une Kodram lërta Kur jepshim besë një
gjithmonë dhe mos të ndahemi për je kujtoj takimet tona në kodra mlerta kur je kim besë njëri tjetri me qenë së bashku për gjithmonë dhe mos të ndahemi për je ktheu pra si e në gjëllë që lija ke unë vrapo dhe dashurari Paqë që këndon një turqisht edhe shqip. Kam përshqipit që 90% këngëve në këto dy gjuhë i kushtohen dashurisë. Kështu që na të rrymje. Edhe ne donim shumë e vallëzu, po qysh me ndonë gjithdetin. Të dua, e dua, e kam dashë. Se shumë dojshë me vallëzu, po qysh me ndonë ty, a on alketa. Kjo është një propagandë, kjo është një... Titiste. Po, ka një qëllim, ka një qëllim. E bru, shumë suksese të t'jen karierë dhe mos këndo vetëm për vete, po tash më ke një publik që të dëgjonë edhe që do t'impresionohet e do t'a shioj ta mamartin tënë fantastike, qete, këndshme, e rrjedhshme, e bukur. Faleminderit që ishe me ne sot. Faleminderit juve shumë. Do të shkëputemi për pak sekonda nga studio e ju e dini. Tika Dance do tjetë këtu mene, e tash do të shpërthej valzimin. Unë e shkova. Ndoshta edhe kjo këtu. Unë e shkova. Ndoshta edhe kjo, po s'ketë qare, se me Diana do t'a vëkusht për me valzu sot. Se ajo shumë i mirë në valzim, nëse jo në këndim. Me të basak.